Njeriu në përbërën e ti anatomike është i përsosur. Njeriu në përbërën e ti anatomike është i përsosur. Veçpako, Kranita, e tham do këtë të ti? Po, e thashe, thashune. Mirë se keni arë në fabrikën e mbërsirave Fibello këtu në Mitrovicë. Do me thonë, uniforma e mirë me logo të Kosovët, me flamur të Kosovës, me emër, do me... Prodhonë mbërsira, baklava, akullore të sheshme. Baklava që i kom pa të ju, dhe që i kom shiu të ju, nuk i kom shiu kërkon tjetër. A keni rritë ju të urtën që rritë hekurin në Ukrajinë. Po du me ditë, që të biznis, që të fabrikë, që të torte, kush i ka nisë, kush i ka bëllë për herë të parë. Me bo me shku të telefonata juj, me marrë telefoni, kryt ma nxetë sa njëri thirë me përësit. Dhe me thonë, kini përësit, pa e kishëm. Seriozisht, nuk muj pa e marrë shtë me viti, hajde ga një të blashko. A këlloja, si të e nxetë, një mes hajët, si jak një onë, si jak një onë e rëtë nxetë. Tash jemi të njona prej pikave qitjes Fibello. Thuhet që ëmbëlsira e parë i është përgatit për andorit Jul Cezari. Piqë aty të ka dalë koli të rujës. Po, aja tjetër tim, po është kejtë tjetër mua betë aja me kolin e trujës, po na kem të full për tortet. Qështu pak